Dyrt janë të prishura, drejtarët janë pa gjama. Gjithçka shumë e keqe. Ky është realiteti me të cilin përballen në këtë fillim viti shkollor në zonësit e shkollës nënvjeçare në fshatin Flet të komunës së Blerimit në Puk. Çdo gjë atje nuk sjell atmosferën e një objekti arsimor ku transmetohet dije dhe edukim, por mjaft lehtë vren harresën dhe mungesën e përkujdesjes nga kushdo që ka për detyrë angazhimin në mirëmbajtjen e këtyre objekteve. Shkolla që vetëm e tillë nuk mund të quhet, ka mbetur në vetëm dy klasë që për mësuesit dhe nxënësit janë të rregullta, por edhe aty pamjet janë dëshmie mënyrës se si zhvillohet procesi mësimor me infrastrukturën e ish regjimit komunist. Si kena drejtorët mirë, hiç, as deren, ne in ftufti, dhe stufen, ne in tymi, mrena, bonkat, i kena të kesh krejt. Të kisha bërë thirje të gjithë dhe të vend të diku shdojnë në këtë shkollë, sepse ne nuk kemi ku të shkojnë në do një vend tjetër. Në munges të tjera kushteve, mësuesit dhe kryeplaku i fshatit tregojnë gjendjen me shpresën se ajo do të bëhet e njohur dhe do të shërbejë si nxitje, që edhe nxënësit e mbetur atje në fshatin Flet të Pukës të kenë shkollën e merituar. Për këtë sistem që është, kushtet nuk janë përshtatshëm për nxënësin. Duke shikuar derën, stufën, drejtorët, edhe përgjësia nuk është e njëjta. Vetëm dy klasa janë funksionale pranë kësaj shkolle. Nërsa të tjerat kanë dalë, sidomos kati i dytë, në shkatëror fare, dhe është jashtë funksionit. Nuk ka as dyrë, as dritare. Unë kam nërhyrë në samlja dhe kena pas në komune, i kam shtru problemet që ka shkolla. Kanë prunë plëtsisht, disa zhane i kanë prunë, për shkolla përfunimisht nuk ka shtë kompletu vasë e jarë. Nëse fëmijët e shumë shkollave të tjera të Shqipërisë kërkojnë kushte për kabinetet e informatikës, ato të biologji, kimis, fizikës e të tjerë. Nxënësit e shkollës së fshatit Flet këtu në rrethin e Pukës nuk kanë as kushtet minimale për të mësuar, pa le të bëhet fjalë për zhvillimin e gjuhës së huaj, informatikës dhe lëndëve të tjera. Ata, ashtu si të gjithë fëmijët e Shqipërisë, presin që dikush të mendojë edhe për ta, pasi nuk i meritojnë kushtet në të cilat zhvillohen procesin mësimor këtu në fshatin Flet të Pukës.